Agjencia Europiane e Statistikave e rendit Shqipërinë ndër vendet e para në botë për diferencimin gjinor në punësim. Rritja në 12.4 pikë% tregon se jemi larg normës së Bashkimit Evropian. Islanda, Holanda dhe Norvegjia kryesojnë listën sa i përket punësimit të femrave, ndërsa vendi ynë rreshtohet pas Serbisë, Rumanisë, Greqisë dhe Italisë me 1.58.9% për punësimin më të ulët. Sipas ekspertëve të punësimit, janë përgjegjësitë e papaguara të kujdesit për gratë, por dhe diskriminimi në punësim, ata që kanë përkeqësuar këta tregues. E para ka të bëjë ende me këtë hendekun kulturor që ekziston në Shqipëri, ku femrat apo gratë shikohen më shumë si përgjegjësit apo kujdestarët e familjes. Tjetra ka të bëjë me nivelin e ofrimit të punëve që ka tashmë tregu i Shqipërisë. Për faktin sepse aty ku kërkohet më shumë punonjëse janë kryesisht industria e fasonerisë apo ajo e prodhimit dhe këto industri janë të përqendruara në zonat rurale. Nëse ndalemi tek meshkujt, kjo normë rendit Shqipërinë disa vende më mirë se femrat. 71.3% e burrave janë të punësuar, duke rreshtuar kështu Shqipërinë në vend të 7 nga fundi për normën më të lartë të punësimit. Ne kemi një kërkesë shumë të madhe për staf profesionist dhe jo, dhe të dalim me këto lloj shifrash, atëherë do të thonë kemi një problem. Politikat aktive për sa i përket nga ana e shtetit duhet të jenë më nxitëse dhe duke qenë që ka një strategji, ka një menaxhim, nëse mund të themi, por me sa duket aktualisht nuk është shumë funksional. Hendekun më të ulët midis femrave dhe meshkujve në punësim e kanë shtetet si Lituania, Finlanda dhe Estonia.